përgatitje me kolegun Arsen Rusta. Arsen. Përshëndetje, Aida, dosja Aruba vazhdon të jetë një prej dosjeve e konsideruar e rëndësishme, por edhe kryefjalë e hetimeve nga prokuria e posaçme, por jo vetëm agjentë e Byros Kombëtare të Hetimit, por dhe informacionet që po mblidhen në terren. Edhe pse nuk dihet data e saktë, bëhet fjalë se pak ditë më parë Byroja Kombëtare e Hetimit dhe SPAK me miratimin e gjykatës posaçme kanë kryer kontrolle dhe kanë mbastisur ambientet e administratës së Këshillit Kombëtar të Territorit. Kujtojmë këtu që është një institucion i rëndësishëm, fakt KKT e drejtuar nga kreu i qeverisë zoti Edi Rama, aty ku miratohen investimet strategjike, lejet zhvillimore, por edhe projektet e ndërtimit e infrastrukturës në Shqipëri. Për disa kohësh, në fakt, ka ndryshime ligjore ku lejet të cilat ishin kompetencë pushtetit lokal disa kohë më parë, tashmë janë kompetencë KKT-s për objekte të cilat kalojnë nga 5 katë e sipër, e pikërisht burime për mund se në live bën me dije se në sekuestrot e miratuar nga gjykata lidhen me investime në Palaz, lidhen me investime në qytetin e Vlorës, në qytetin e Tiranës, Bregdetin e Jugut, por edhe Gjirin e Lalzit, aty ku kompani të dyshuara si aktivitetet tregtare për pastrime e parave të narkotrafikut të njësër individesh tashmë të shpallur në kërkim, por me masa sigurie, arrest në Qeli, 20 prej tyre në dosjen Aruba, kanë krijuar këto kompani për të pastruar parat në mënyrën e ndërtimit apo investime strategjike nëpërmjet bizneseve që kanë hapur në Shqipëri. Nga dosja apo praktika për leje ndërtimit të kompanive të biznesmenit Artur Sheu, biznesmenve Koçeku, por jo vetëm, Eraldi G të Gëzim Islamit, e Ilir Shtufit, por gjithashtu dhe biznesmenve të tjerë tashmë janë sekuestruar nga prokuria e posaçme pasi ka rezultuar nga materialet e ardhur nëpërmjet letër porosis. Këta biznesmen ndikonin tek administrata publike dhe zyrtar shtetëror së pari për të ndryshuar zonat e gjelbra. Pra aty ka komunikime ku bëhet fjalë se duhet paguar para për ta hequr një pjesë të territorit nga zona e gjelbër ku nuk lejohet ndërtimi dhe për ta kaluar në zonë ndërtimore. Kjo është një prej indicjeve që ka përdorur SPAK. Po ashtu ka indicje në lidhje me përfshirjen e arkitektëve të huaj ku në bisedat e narkotrafikantëve rezulton se nëse e çojmë projektin tek Studio Italiane, atëherë nuk ka asnjë refuzim nga qeveria, nga KKT, por nga zoti Rama për ta miratuar pasi i beson këtyre arkitektëve dhe ata konsiderohen arkitekt serioz. Janë pikërisht këto praktika tashmë të cilat do të kalojnë në filtr për mënyrën e fitimit të pronësisë, kontratave që kanë përdorur, lejeve, kushteve teknike mjedisore, por jo vetëm, sipërfaqeve të ndërtimit, kateve të ndërtimit, të cilat do të kalojnë në filtr, pasi dyshimet janë se përveç narkotrafikut, kemi edhe shpërdorim detyre, kemi edhe favorizim, por nga ana tjetër nuk përjashtohet dhe mundësia e veprës penale të korrupsionit. Po, Ida. Aruba është çështje emrash me vendimarrje të mëdha, apo tashmë kemi hyrë në një fazë ku nëse kemi në dispozicion dokumenta, kemi pra investime të dyshuara në ato zona që ti i përmënde, që janë zonat më strategjike për hyrjes vërtetës, dhe fakti që bëhen kontrole edhe në Këshillin Kombëtar të Territorit dhe sekuestrohen dosje. Çfarë do të thotë? Se deri tani ne ishim përqendruar tek emra politikanësh, ti vetë ke pyetur Berishën kur ka dalë nga SPAK në atë detyrim paraqitje për çështjen e dosjes, të tjerë që zotojnë që s'kanë qenë atje. Pra, këto hetime në këtë fazë në cilën janë çështje vendimarrjesh apo çështje emrash, apo ndërlidhen me njëra tjetrën, ku është politika, ku janë investimet, kush janë emrat e përfolur nëse... Në fakt, ky veprim procedural dhe pse ka kaluar në heshtje është ndër më të rëndësishmit pasi sekuestrimi i praktikave, i projekteve, i kompanive, i investimeve që ato kanë, i investime strategjike që kanë marrë për hotele, resorte, tashmë një pjesë e konsiderueshme tyre në sekuestro preventive, për mos të tjetërsuar, por për të vijuar aktivitetin tregtar deri në përfundim të hetimit, lidhen me grupet e narkotrafikut të Arubës dhe vëllezërve Aliu, pas janë dy grupet të cilat lidhen e tyre të ndërmjetme e kishin nëpërmjet të dyshuarit nga drejtësia shqiptare të shpallur në kërkim, por të proceduar penalisht në Itali, të
narkotrafikantit Eldi Dizdari. Pra janë hetime intensive të cilat do të zbulojnë se si këto kompani kanë plotësuar kushtet dhe kriteret për të marrë statusin investitori strategjik, për të marrë leje zhvillimore për resorte, për hotele, por jo vetëm, por edhe në fushat të ndryshme të biznesit ku ato janë përfshirë, rezulton që ato janë përfshirë në elektrifikimin e Shqipërisë, pra kanë marrë leje për hidrocentrale, për panele diellore, kanë marrë leje për kulla, leje për ndërtime, e po ashtu edhe statusin e investitori strategjik. Pikërisht kjo ka bërë që SPAK e BKH të bindin gjykatën për t'i sekuestruar këto praktika dhe t'i analizojnë ka apo jo favorizim, kush është ai që i ka propozuar, ai që i ka firmosur, ku është oponenca teknike, a ka apo jo përputhje midis bisedave të narkotrafikantëve kur flasin se për të kaluar zonën e gjelbër duhet paguar para dhe ata do të mbledhin parat për të paguar në formë e rishfetit apo korrupsionit e për të arritur më pas qëllimin e ndërtimit. Janë disa pjesë të hetimeve të cilat duhen kohën e vet, por sekuestri këtyre praktikave tregon që SPAK dhe BKH dosjen Aruba e kanë në fokus kryesor dhe po punon. Po Aida. A mund quhet kjo Arsen një dosje delikate e bujshme që sigurisht ka vëmendjen maksimale për atë se çfarë mund të shkaktojë me përfshirjen, apo jemi në një fazë të një procesi krejt normal? Aktualisht është një fazë procedurale e cila do duhet plotësohet pasi në KKT për të bërë një sqarim është një institucion i cili aplikohet për të marrë një leje apo për të miratuar një projekt dhe miratimi i tij nga bisedat e narkotrafikantëve rezulton që nuk është ndjekur procedura ligjore. Tashmë do të verifikohen dokumentat dhe në rast se do të gjenden shkelje, është një institucion i rëndësishëm, fakt edhe një rëndësie të veçantë pasi miraton projekte, por edhe firma që vendos në fund është një prej titullarëve më të rëndësishëm të Republikës Shqipërisë, siç është kryeministri Edi Rama, dhe do të kuptohet nëse ka apo jo shkelje ligjore. Diçka tjetër, Arsen, që lidhet me krimin shqiptar dhe është një shkrim fakti dhe Telegraf që flet edhe për shifra, bëhet fjalë për të burgosur që bëjnë shumë telefonata dhe që pretendohet se drejtojnë grupet kriminale. Çfarë dim? Në fakt është një raportim i një media prestigjioze dhe Telegraf, e cila është referuar të dhënat e Ministrisë Drejtësisë britanike, rezulton fakt një situatë e pa precedent, thot media dhe Telegraf, por jo vetëm edhe ekspert sigurisë në Britani, ku rezulton se afro 900 telefonata në ditë bëhen nga burgjet e Britanisë, nga dhomat e paraburgimit, izolimit apo burgjet atje nëpërmjet telefonatave të cilat kanë kaluar në kontrolle në një filtr, pasi ligjërisht telefonatat jo vetëm Britani, por mjaft vende të botës të burgoseve kalojnë në regjistrim, pra në kontrollin e institucioneve dhe të dënuarit, proceduarit janë koshient për këtë, pasi në çdo gabim ka një shënim të tillë. Për arsye hetimore të sigurisë këto biseda regjistrohen, kur kanë kaluar në filtr disa prej tyre ka rezultuar se të dënuarit shqiptarë dhe pse ndodhen në qelin nuk kanë hequr dorë nga drejtimi i aktivitetit fitimprurës të narkotrafikut, por jo vetëm e kriminalitetit, pasi ky numër i lartë tregon se ata janë aktiv dhe ka shqetësuar edhe institucionet e zbatimit të ligjit në Britani, për cilat zyrtarisht kanë vënë në dieni dhe autoritetet shqiptare. Po, që i bjen Ministrinë e Drejtësisë, apo jo? Jo vetëm Ministrinë e Drejtësisë, ata bashkëpunojnë edhe me prokurit e jurisdiksionit përgjithshëm, prokurinë e posaçme, policinë e shtetit, pasi në telefonata ka rezultuar se ka biseda për kryer aktivitetit kriminal, pastrimin e parave, deri në urdhra për të kryer le themi ekzekutime fizike apo hakmarrje e deri tek biznesi i drogës, i cili dhe mjaft të dyshuar i ka pas qelive apo pas hekura në Britani, vijojnë të jenë aktiv me ushtarët e tyre që kanë jo vetëm në Shqipëri, por e në vende të ndryshme të botës. Si bie tani, Arsen, kush është roli i këtyre institucioneve me cilët ata bashkëpunojnë, pra palët, meqense ne morëm Telegraf si indicie për të trajtuar pikërisht këtë shqetësim. Çfarë roli ka Shqipëria? Si duhet veprohet? Çfarë ndryshon? Në fakt në Telegrafi është referuar të dhëna Ministrisë së Drejtësisë, e nëse ka një vepër penale në institucionet britanike, ato të cilat duhet hetojnë, por në partneritet me institucionet shqiptare zbatimit të ligjit,
kryen verifikime, kryen ekzaminime, po ashtu nga përgjimet që janë realizuar nga institucionet britanike, mund të kemi bashkëpunim për zbardhjen e ngjarjeve, por fakti që është bërë pjesë një investigimi të Telegraf tregon që situata nuk është normale, por është edhe kritike dhe rrezikshme, pasi shumica ka një pretendim që janë komunikime familjare, por 900 telefonata në ditë konsiderohen një numër mjaft i madh. Qartë. Arsen, faleminderit. Në pritje ndoshta edhe zhvillimeve tjera që mund kemi sot nga prokuroria e posaçme.